Në procesin tashmë, mbi një dekadësh të dialogut me Serbisë dhe Kosovës të ndërmjetësuar nga BE-ja, Beogradi kërkon përfshirje më të madhe të SBA-s. Ministri i Jashtëm Serb Marko Djuric njoftoi se ka diskutuar me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken në Washington, në kuadrin e samitit të NATO-s dhe e ka ftuar atë të vizitojë vendin e tij. Në një deklaratë për shtyp, në pritjen me gazetar serb në ambasadën e Serbisë në Washington, Djuric citohet të ketë thënë se dialogu në nivelin më të lartë politik me SBA-n është i nevojshëm si për vazhdimin e bashkëpunimit ekonomik, ashtu edhe për zgjidhjen e çështjeve për të cilat, siç u shpreh ai, ne nuk pajtohemi, siç është statusi i Kosovës. Ne kemi nevojë për një dialog në nivel të lartë politik me Shtetet e Bashkuara, jo vetëm për të vazhduar rritjen dhe zhvillimin e ekonomisë sonë, sepse Amerika është partneri numër 1 sa i përket shërbimeve dhe pikërisht në fushat që lidhen me teknologjitë e larta, që është motori i zhvillimit të ekonomisë sonë, por ky bashkëpunim na duhet edhe për çështje për të cilat nuk bijem dakord, siç është statusi i Kosovës që nuk mund të zgjidhet në mënyrë pozitive pa angazhim aktiv të nivelit më të lartë politik në Shtetet e Bashkuara, shprehur ai. Djuric insistoi se pjesëmarrja e Serbisë në samitin e NATO-s nuk do të thotë ndryshim i kursit të përcaktuar, por kjo tregon sipas tij se vendi i vet është duke forcuar miqësitë, partneritetet dhe pozicionin në këtë pjesë të botës. I pyetur sa kaq nëse ndaj këtij fakti ka pasur një reagim dhe nga ana e aleates historike Rusisë, ai shtoi se Serbia është atjesi një vend i pavarur, ushtarakisht neutral, partner i aleancës dhe një antar i programit të partneritetit për paqen.